Një nga bekimet më të mëdha që un kam, është se takoj njërez nga e gjithë bota, edhe takimet me njërez nga prejardhje të ndryshme dhe nga kulturat të ndryshme mua më pëlqenjë shumë, sepse dëgjoni, ne jemi të ndryshme dhe për sëri jemi edhe të njejtë. Ishte një burë që un takova edhe duke qenë sa i vjen nga një vend ku të kryshterët persekutohen shumë ashpër dhe shumë njërez madje edhe vdesin për besimin e tyre në kryshtin, un do të përdor një emër të ndryshme dhe jo emrin e ne të dy, ne po qëndronim së bashku, pikërisht atje, në të njëjtën platforme dhe ne kishim diçka shumë të afërt dhe të ngjashme me njëri tjetrin, diçka që ishte pothuajse identike, edhe më lejoni t'ju tregoj për këtë. Para së gjithash ne ishim krejtësisht të ndryshëm. Ai ishte rritur si biri i një kleriku musliman, unë isha rritur në një mjedis shumë laik në Amerikë. Ai ishte rritur në lindjen e mesme dhe ne ishim rritur me gjithë këto ndryshime të mëdha kulturore, por ne kishim diçka të përbashkët që ishte vërtet shumë interesante. Fakti faktikisht kishim disa gjërat të përbashkëta. Një nga gjërat ishte kjo, ne të dy e kishim gjetur vetën të atësaruar në jetë, përshkak se nuk mund të jetonim si pas standarteve që dinim se ishin të drejta. A i nuk mund të jeton të si pas standarteve islamike, unë nuk mund të jetoja si pas standarteve të Biblës, edhe kështu nga dy kulturat të ndryshme, ne të dy e ndjenim vetën, shumë, shumë të acaruar për shkak të kësaj. Por jo vetëm për këtë, ne të dy e ndjenim vetën pa do me pa as një qëllim edhe vërtet po kërkonim se cili ishte qëllimi i vërtet i jetës. Por kishte diçka tjetër që vërtet në bëri që ne të kishim këtë njashmëri, këtë frym, kishtë diçka që na bashkoj ne të dyve së bashku, dhe që vërtet na dha atë lidhje të përbashkët që na siel ne të dy së bashku, edhe na afron më shumë si njërës, dhe kjo është se ne, e vum, besimin ton të kjezus krishti. Një ditë këj burë shkoj të shikhte filmin bi Jezusin, a i pa filmin me Jezusin dhe a i pa se kush ishte Jezusi dhe a i pati një përjetim të mrekulua shumë atë dit, kura i pa dhe të gjoj fjallën e përëndist dhe pa personin e Jezus Krishtit në një film që e përshkruan të atë. A u ullë në gjunjë dhe a i i thiri përëndis dhe i tha Jezus ti e biri i përëndis eja në jetën time, merë kontroli e jetës time dhe Jezus Krishti e ndryshoj atë plotësisht. Tani, ja ku jam unë një njëri jo fetar. Unë nuk shkova të shikja filmin për Jezusin, unë në Amerikun e dia se kush ishtë a i, por Unë nuk e një hja vërtet atë në zemrën time, edhe unë dëgjova një djallë të ri të fliste për Jezusin, dhe unë e vura besimin tim të kje Jezusi. Dhe ditë shka ndodhi në brendësin time, a i transformoj jetën time. Dhe e para e gjonit 5-5, thotë këtë e dhe kjo është ajo që ne kishim të përbashkët. Biblia thotë, cili është a që e mund botën, vetëse se aji që beson se Jezusi është biri i përëndisë. Ju bëhen një fitimtar Kur ju e vini besimin tuaj i tek Jezusi Kur ju besoni në të Edhe ajo që ne kishim të përbashkët është se ne gjetëm fitore në jetën tonë. Jetët tona ishin transformuar A ishte nga një prejardhje fetare muslimane Unë nga një prejardhje laike në shtetet e bashkuara Por të dyne E vun besimin tonë tek Jezusi Jo thjesht si një profeti maf Jo thjesht si një mësue si mirë fetar Por si biri i perëndis së gjallë Dhe jetët tona u transformuan Plotësisht Oh Jezusi, është biri i përëndis, jo thjesht një profet i madhë, jo thjesht një njëri i mirë, jo thjesht një drejtuës i madhë fetar. A i është biri i përëndis, dhe kur ju besoni në të, ju keni fuqin të bëheni një fitimtar në jetën tuaj.